24 artist nga të gjitha anët e etnikumit shqiptar, për 50 resht kanë patur rastin për të promovuar veprat dhe aftësitë e tyre artistike, me tendencë të përfshirjes së artit në përditshmërinë e shoqërisë shqiptare të Luginës, si dhe integrimin e tyre me pjesën tjetër shqiptare. Në ditën e fundit të qëndrimit në Lugin, artistët ekspozuan veprat e tyre të bëra, ndërkohë që u vizituan nga ministri për diasporë i qeverisë së Kosovës, Ibrahim Akolli. Për mua është një rëndësi të veçantë që ky aktivitet mbahet në Kosovën Lindore, për shkak të specifikave dhe rrethanave në cilat gjendet kjo pjesë, dhe kësisoj e dëshmojmë edhe një herë që pavarësisht rrethanave në cilat gjendet kjo pjesë e kombit tonë, megjithatë bën pjesë në një tërsi, të një trupi të tërsishëm të kombit tonë, dhe po ashtu bën pjesë në një krimtari të përgjithshme tonën kombëtare. Për organizatorët e kolonisë artistike, qëndrimi në Lugin ishte më tepër se art. Kjo është shumë e vërtetë se kjo është më tepër se art. Për shumë arsye. Po ato kryesore është që kjo pjesë le të integrohet me pjesën e artit figurativ, pavarësisht që ka qenë e integruar me pjesë të koncerteve dhe shumë sende të tjera. Për mua është njohje dhe përqafim me njerëzit e kësaj zone. Një gjë që duhet ta kisha bërë me kohë. Po, ja, kështu erdhi fati. Unë s'kam qenë më parë, por herë parë që përvi tash. Një atmosferë e mërkullushme ka qenë këtyre gjatyre ditve një kolektivitet i afruar. Pjesëmarrësit në ekspozitë kanë vlerësuar veprat e artistëve shqiptar, ndërkohë që kanë inkurajuar qeverinë e Kosovës për shtim aktivitetesh në këtë zonë shqiptare me qëllim të integrimit të kësaj pjese në jetën kulturore shqiptare. Shpresojmë që ndarmën të vazhdojë qeveria e Kosovës të përkrahë aktivitete të tilla, pasi që Lugina ka nevojë përveç aktivitete kulturore dhe aktivitete tjera që do të integroheshin shqiptarët e Luginës. Unë kisha dashur Prishtinë sidomos, se është qendër po edhe shqiptarëve të Luginës Preshes të japë më tepër dhe të kontribuojë në drejtim të lëmive të ndryshme, sfera të ndryshme të jetës, politike, shoqërore, po gjithsesi në veçati në kulturë. Kolonia artistike Pakufi paraqet edicionin e parë të galerisë Çahili, e cila mëton të jetë tradicionale në Luginën e Preshevës.